ishte të pozitë, me fazë fikë kanë zonë të marrë. Por sonë kanë një gzim të madh se marrë djalin, por ardhja juaj na mëson familjen tonë pa mas. Shoh dhe nisë me Leoni si misia midis familjes Pashka, në familjes tonë, në familjes Denat Franaj, e si ofë më hajë. Pa shok dhe meqë, me bije me pacjef, si në shpituj, ju shpërleshim si me shpia druja. Kushri, Nikolë, ja falë, a i këzuar, nëse këtë njarë, nëse këtë për zoti, si këtë për ati shqiptari, bup, e kërë për qefë, a i këzuar. Face the front, Mike, turn more around. Ready? Go.
Do drogili jest Ford Pochipiton i Remadurka Shqiptare. Ale i tym ato, nowale, karakterystike, shqiptare, tradicionale, do Napoleonit, përshëndetje Pochipiton. Hajde! Uo!